ora 21, rikthehet për të 9-in vit me radhë emisioni tradicional Tatokim në TV1 Channel, i cili me programin e tij dedikohet totalisht festave të fund vitit. Ftoja të gjithë televizionistët të ndiqin këtë program, i cili tashmë prej 9 vitesh është kthyer në një traditë të bukur si një kartolinë e madhe gjigande nga stafi i TV1 Channel. E ku ka më bukur se sa në atmosferën gëzon në Shkodër, do të jap kontributin e tij edhe ky transmetim maraton mjaft popullor, i cili ashtu si dhe në vitet e tjera, do të zgjas për 10 net me radhë deri në ndërimin e viteve. Veçantë e këtij viti është se do të kemi panele të ftuar shumë interesante, të cilat i përkasin një fushë të caktuar, arsimi, shëndetësia, do të kemi inxhinier, do të kemi njerëz të cilët janë të fushave të ndryshme dhe që kanë profesione të ndryshme, por mbi të gjitha do të kemi njerëz të bukur, të cilët përcjellin energji të mirë dhe gjithmonë na japin pozitivitet. Profesione, profile, kujtime, muzikë, interpretime në fusha të ndryshme të artit, humore të tjerë. Janë gjithçka që do t'i ofrohet publikut shqiptar në të gjitha platformat apo rrjetet sociale ku ndiqet ekrani i këtij televizioni. Mendojmë që vit pas viti Tatokim po rritet si një ndër formatet televizive më të ndjekura në fund vit, të paktën se takon televizioneve lokale ku nuk ka konkurrencë. Uroj të qëndroni me ne pasi do të ketë shumë surpriza të këndshme ku nuk do të mungojnë edhe dy anët e realiteteve, jo çdo gjë do të shkëlqej, do të jetë edhe familjet e thjeshta, familjet nevojë që do të përfshihen, kartolina dhe pafundme që do vinë jo vetëm nga territori i qytetit Shkodrës, por edhe jashtë i qytetit. Netet me biseda spontane të mbushura me plot emocione dhe urime, nuk do të mungojnë edhe anët e trishta të realitetit shqiptar për të ardhur pranë njerëzve në nevojë. Qëndroni në shoqërinë tonë çdo mbrëmje duke filluar nga sonte, datë 21 dhjetor, ora 21, në ekranin e TV1 Channel me emisionin Tatokim. Një prodhim original dhe afër familjeve shqiptare.